Familja Maloku nga Ploqica e Malisheves zakonisht ditën fillojnë orët e para të mëngjesit. Kjo për arsyen se jo shumë larg shtëpive të tyre i pret puna që e kanë kultivuar nga më shumë se 5 vite me radhë. Në mëngjes, zakonisht 9:15 dhe 9 që nisëm me vadit këtu me ujë, se përshkak të rrimës se kem rrimën shumë dëbë. Pesht të mëngjesit dheri në 9 mbrëmi, nuk ka rrimë mjaftushëm për punë, pa tuj që e ujitëm këto. Edhe dheri në kotët mëngjesit e vaditëm këto. Mas kotëre vja nisëm zakonisht paka dita në mbrëmi, na e vjelëm spece dhe motë që kemi vjelë me që në tregën e Prishtinës. Edhe i narkojmë kombi edhe i qojmë në Prishtinë, në tregë. I shesëm e vështërsi shumë të mëdo, që s'ka shteti këtu nuk në mbrojnë si prodhus. Nuk mbrojnë se tomë kështë mbrojnë si prodhus, është kohë ma letë, se e kompostë të garantu në shqitin. Po këtu nuk ka. Po me gjitha tona, si familje, 15 antoshe, punojmë gjithë jenë bashkë. Edhe punojmë që shpunohet bujtësia. Kështu në mbështetje pe ishtë Ministrisë Bujtësisë, nuk kemi posë. Përveç të sera, si kemë morë para 2 vite këto, tjetër në sere kemë morë para 5 vite. Kemë fitu si grantë, 35% asoj kemë dhënë për sera. Edhe tjera sene, vitin e kalunë në ka dhënë një multikultivator, komuna, kryetori komunës Malisheves, e falenderoj shumë. Pra 3 vite në ka qenë një pusë, kemë probleme edhe me ujë. Në kitë serën këtu se kemë ofër gjallatori, e kem në një fshatë të përbodhë në plëshitë më mëlla gazhve, i thëjmë na. E kem që një uërë, edhe e bim dhejt e pu, si ku kem atë, rrimen, e peja të uhit e këne e bim e pumpë. Këtë vim këtë, të bim ujtë të në për atë farë burë, si kem atë, këtë e dhezë më agregotin, për dhejt e hanë kanizatero në ditë e nafë goti, e dhezë më agregotin edhe e furnizoj me ujtë sa atë e lejushme në sera. Të gjithë suksesin e tyre deri tash e kanë arritur në mënyrë vetanake, por që kjo nuk do të thotë që në vazhdim nuk i duhet ndihma nga institucionet. Zakonisht na i bën këtu se këta shkajnë për bujtësi, drejtura, nuk vinë me në rëzdu neve se i kemë të atore serë, po shkojnë në rëzdojnë ka kanë ka një ore, nuk vinë të na, në ka pa një ore, në ka hekë fryma lastikin për mi, edhe kemë qu drejtorit bujtësisë, e kemë qu të Malisheves, e kemë qu si vetë, si më orë, me në asë qenë orë kërkush, po me gjatë tonë kena granë të unë, edhe së kena mundë me mundësi të unë, të me kryja të punë, se për ishet kjo. E kujdesi për gjithë këtë pasuri që i ka dhuruar toka për familjen nga Malisheva, ka dhe vështërsit të cilat her pas here dalin të jenë të mëdha. Vështërsit më të mëdha e kemë me rrymen. Të kjetë që kemë bo për me pru rrymën këtë, për shkak se ku e kema atje, në të përshkotin atje, dhe i përna vje këtë, të me shpërdo me pun pa 20 mas po këtë ishë benzen, nafte, benzen, a këta dhjo që ashtaj, edhe kicin në kanë thonë se pa ndihme në komunën, në bashkëmërinë me komunën, mu i mja pru se ndrësh, vizh vetë në të mu i mja pru. Edhe kemë problem shumë se kemë përmi 600 metra, kemë mujë që në bje këtë, të me prit 4 orë për me mush 1 mililitra ujë, ta që janë 30.000 litra ujë, mas po këti shkojnë ditje, të të menajt gotë 24 orë për rrimë vishtë i lokë. Sa po kemë mundësi edhe, shnautën, të nautën lume lokëm, se në ditën nuk ka rrimë njaftushme. Asë nuk ka 100 vatë sa rrima. Se në marë të pumpat e dojnë për mi 180. Këtë që të është problemë matë mojë në kemë, të tjatë pigro, me mundësi sa të mujë migro. Sa së mujë migro, përshojmë edhe na Kosovënë, po i këmë nga thonë me, shënijën të ikinë njëja, s'ka në fajë si ikinë njëja. Na i kemë morë sera, si grantë për Ministri Bëjësisë, po këtë dojnë punë, nuk dojnë milo këtë edhe, ka njerë si e morë në groundin edhe nuk e punojnë, të këtë bëhë 3 vjetë e hekë, nuk e punojnë. Për në vitin e kalumë kemi apliku për një serë, një 4-5 ore, na kanë anëllu 2 pikë, na kanë domonë, për shkak se u shpërndsu, shpërndësia dol rreshtë, kështu nuk ka më kohë 3 vjet e vjetër në mend kur na kanë aplikuar. Shkombin Maloku, përfaqësuesi i kësaj familje, tregon për rrugtimin e tyre deri tash, ku padyshim ky rrugtim nuk mbeti pa vështirësitë e veta. Ne kemi fillimisht e kemi nisë me 35 orë,
oko para 5 viteve, kemi apliku, në emën të gruës shumë, gruës blatë, edhe e kemi njësë kemi punu, e kemi 10 punës, të tërpunë së kemë na, në shakë të vetëve, edhe i kemi gra kemi punu të pyjtë agronëme, të pyjtë që shumë si dhe që në bojë, dhe prallimet të na i kemi të gjitha e në bjerë, nuk kanë këfra për para o të qitë në këtë sistem, pashtë e mujë që të mi qitë ujë, edhe i kemi gra të shi, e kemi po, e kemi gjithë vetën paka shumë, edhe i kemi gra kemi molë të ofër gjatë të orë i kemi po, edhe që shtë mundë si për i gra kemi se për mundë. Me pak mbështetje nga institucionet do të ndihmon të shumë biznesin e tyre, kjo për arsyen se bashkë me rritjen e biznesit, rritet edhe nevoja për përkrahje nga institucionet. Ma kështë ndohë një, a kështë planifiku, jo një hektarë se e kam, po kështë bëndë 2-3 hektarë, e kështë ashtë jelë nëzajmë, problem të nëzajmë e problem pak, se ka hapsinë edhe shtetin nuk ndihmon për nëzajmë, kështë qenë edhe nëzajmë, kështë qenë edhe shumë ma mirë, që këmë pradhu edhe gjatë dimrit, po gjithë të pejë janonet në një pejë shkurtin për tërë, janë një që më pënu deri sa të bjetë bora në nësera im 15 të orë gati. 12 jemë si punojmë punë, punojmë nësep. Pandemia ka sjellur shumë pasoja edhe në biznesin e tyre, ku pasojat janë duke u bartur edhe në këtë vetë. Në vitin e kaluar jemi kanë shumë keqë, e zakonisht keqë, me gjitha të tonë, prodhimet tona kanë shku shumë lirë, edhe është problem me dollë për asoj krize, se në kashtin krize vitin e kalun pandemija, se ma shtrajt në u kanë bo atë u farë gojbet si i paleshu mundin dhe motët e specët e këtu prallime tona, që sa kemi shqit, kemi gjujt e kemi shqit e mundu mu angazhu me bo në ato tonën që ka kemi mujt, shka s'kemi mujt, s'kemi mujt, e pasuajt e vit kalun kanë orë dhe si vjetë. Asen jemi në krizë edhe kur të në krizë të me posë dishka me bilit pak të me orë dy kush për shtetë me në një mund dishka. Na kemi apliku për hera forë si apliku për një për subvencione, ka në ordë inspektoriati i ministrisë, policisë edhe kush gjë s'ka. Vishë e kanë morë, kanë këshu si e kemë punu, kush gjë tjetër. Në sejrat e familjes Maloku kultivohen produktet të ndryshme bujësore, ku të ardhurat nga to sjellin përfitimet e mira për këtë familje. Perimet i kultivojmë domatet, i kemë specat cumburka, i kemë specat të gjatë, i kemë specat gjatë djegës, i kemë domatine, asë domatet vogële, i kemë specat kuqë, i kemë cumburka pa djegës. Të gjitha llojet e perimeve shka dolin në tregë, do të shumicën e kemë, edhe jenë gjithë shka bia. Shkumbini të regon edhe për planet që kanë në të ardhmen, ku si pas ti qëllimin kryesore kanë të rrisin biznesin, por që pa dyshim gjithmonë po i duhet ndihma nga institucionet vendore. Për planet nuk nërën kërë, po na mendojmë me bom më zhenu ma shumë, mendojmë të ardhmen nëse në një ma pak shteti, me që të nëzajme të më punu o dinit edhe me punësu ju visë në atë familit, me punësu e fshatin e kush do që është. Në fund rrëfimin për rrugtimin e tyre të sukseshëm, shkumbini e mbaron më një mesazh. Po na shumica prej neve në Kosovë shka e tomë nuk e dim shka e në prallimet bia, i pjesë e dhe dikush nuk e dim, për që ku ta përdojrë, ta qëtë me ngranë, është akma ndryshë kjo, për eksportit 90% nuk jenë bia, jenë me pesticide, me kësistane, edhe ta shkujnë po dhe kallë dhe të uve disu, të që shëmë tajtë, po kështë se kuha në kashtu në këtë vetë, se po shumë eftërë, në kashtu një mujë më gotë, një mujë më rapa, me prallime, me shqitje në tregë. Po të shku të prallohen, të shku të uvedisu, besaj që kemë posë pak me posë me krahen për shtetit, besë me rrashë mime të fjellë, se ku po vjenë molë në pej shtetëve tjera, po vjenë shumë shtrajtë, po vjenë dëmote, po del dëmote ju në spice, perimi shka padalin tona të përgjësi, prallohuzve tonë të Kosovës, po vjenë shmime fjellë, shtetit nuk për krahë, nuk të mblojnë, dhëtë me mblojnë, prallim gjithë ku në botë, prallimi vendorë mblohet. E këtu në Kosovë hala nuk po mblohet, pëse nuk e di, me posë një qëpim në grantunë, bilit pakte, mësë me dalë me lipë shtetit, asë mësë me lipë kujesh, asë mësë me dalë me nëshu Kosovën. Se me mblojnë shtetit prallimin të, nësë kemë nevoj me dalë jashtë, asë një eqë.
Po deri sa të vazhdojnë që shtu, na dhëtë me shua këtë seja, se i kemë unë e këtë herë, të me shua këtë, me shua dhe venë, me ikë me dalë jashtë, dhe na me e thusë, na të mëmoj me hongër boka, na, ju ishë ata ministët me hongër boka, me më rrugat gashme. Pandemia COVID-19 ka sjellur dëme të mëdha edhe në bujqësi, kjo për arsyen se shumë nga produktet bujqësore nuk depërtuan në treg.